Unë kam rastin para 70 vjetë që ashtu, po më të ai djali jashtë, kish kalu një vjetë e diçka më shumë, po baba e qikës nuk kish pas pranu me dhon. Dikur qika vendos veç me marrë dhe më shkoi e bindjen e babën e djalë, e babën e vajzës edhe marrë dhe merr dhe martesë. Edhe mas një koja bën letra ataj kësaj vajzës atje. Po kur shkon në këtë ai pesë, ai kish pas një tjetër atje, edhe kur bon 3 javë, që kumarohen, që po thonë, dahen me, s'pranon kjo. Ai baba i djalit, pesë babi shkon, po vjen, po thotë çështë ashtu. Po vetë thash, ai je sinqert, se s'kisha kohë isha tu ecë. Tha, mos po mranon, tha që s'po mranon, tha që deta, po si sinqert, më pak fjalë kena me ditë. Thash, 2 vjetë e diçka herë që ja qikë në shtëpi ju. A ka pos vretjen një burra, një grua, një qika, një djala ndaj sajna, asnjëherë. Që shumë po thash për 3 javë për shkja? Po i rroll krejt, a vetë nuk dojke me pranu. Thash, a peshe që nuk je i sinqert. Çka ka mujt me konë, thash, a ka pas tjetërën ajo. Ka orë, kësa mujt me bojt. Ai djali, kjo jonë më të tjetër, jo ai, bo, tha, asnjë fjalë mos e më në mata. Se më të po tha, s'kun mat ka shnitha. S'kun mat ka shnitha. Po tash vetëm çka më bën tash? Edhe tash je tjetër gjë. Ama thash, mos e ashtu djalin me punë poshtra. Edhe pse ki djalë. Gjëna se ato kishte ato kishte evlad. 2 vjet, s'pat vrejt, as vjerë, as vjerë, as kërkush s'pat kur gjën to, e për 3 javë vresha e ç'u bëj punë. Po, ka sa që ka pas tjetër, një ka tjetër, s'ka mujt nevojë të ngrota. E ka rrajt pe fillimin marim ky. Do të ndosh me orë, shikon në shtëpi vet. E qysh e kanë dënu për shembull djalin? Bas këtu pas ai soli me dënu, se në dënë kërkush, ama një martesë. Martesa ka Dukagjinën, për tash kam jashtë rreth 15 mijë, në Ndrenicë pak më pak pore kem, se kanë njerëz s'kan ja qet shumë, s'ka me lo, 10 000 euro kem, martesën më të notë. Tash unë gjën dy por plesht, vinë edhe baba i djalit dhe baba i vajzës, edhe më ata që ka nevojë edhe dy ata për vinë, edhe i tregojnë arsyet. I tregojnë. I vesëm tri katër herë, i vesëm se mi vetë tri katër herë që rrajnë, i luajnë fjalë, i ndryshojnë. Po si ndryshojnë fjalë, të tani shtim dërzan, se na plesht pa dërzan s'punojnë, dërzan garantues për ata. Edhe për baba vajzës edhe baba djalit. Se plesht që aty s'të kryn, plesht e kryn. Si të s'vinë dorën njëri me tjetrin. Tani që s'të kryn baba i vajzës baba i djalit, tani ata garantues kanë me çu deri në fund ta. Moti për moti gjithmonë mes mësitnjeve ka shku. Ose ka bërë si baba i djalit për ndaj vajzë, ose ka pas edhe mek që i ka brazu miqt. Që miki me mek bën, po edhe ky jo, edhe kështu që ai i ka kryer ashtu ka po. Mirë, po mësitin gjithmonë ka parasit baba i vet, baba i djalit. Edhe u shkuaj, sa herë ka pas nevojë me shku deri i kanë sqaruar gjonat tana, mi thi. Edhe kur ka ardhur punë si me feju çikën, ai miku që ka feju çikën gjithmonë i ka tubu do këshillak. Për me ditë që ka pe bojnë në mek, edhe filon çikën për filon djalin, po ja japum filonit për djalë. E kështu që kur kanë kry punën, u shku mësit, ja ka çu fjalën, ka bo ki gjitha, ka marrë dikon, po shumë edhe vetë e ka çu fjalën, e ka çu. Edhe mësiti sill, e ka kry qatë punë, veç edhe herë ka po, detyrë s'ka pos më, po edhe herë kur ka dash mu njoftu miki me mik, e ka marrë qatë mësitin dhe mot në shi, mësiti ka kry çdo gjë, tani veç miqësia ka vazhdu atëherë. Lajmi.net.